Do më thonë, punon njeri tën vitin, vjen koha me pushu një javë, edhe qo njerëz jeta për ty, shko nuk knaqe, u knaqe. Tën vitin që po punojna, kur s'po na thot a u lodhe, a marove të punu, si të shëndeti të knaqe shqiptare, jeta për ty Knaqe. shkon. Me mëngjesi. Me mëngjesi. Alo, kush na thot me Alo. mëngjes? Si je, si ja kalon? Mirë, faleminderit, si je ti? Veç po të përshëndeti, Erdonit, jeta për ty i shkon. Oh, faleminderit. O, Liran, ti je, garant. Qaj vetë? E pse mëri jeta për mu? E, unë e kum ba edhe një postim, ma si ma kujtoj Lironi. Do më thonë, punon njeri tën vitin, vjen koha me pushu një javë, edhe qo njerëz jeta për ty, shko nuk knaqe, u knaqe. Tën vitin që po punojna, kur s'po na thot a u lodhe, a marove të punu, si të shëndeti të knaqe shqiptare, jeta për ty Knaqe. shkon. Edhe na po punojnë atë në vitin, po na po shkojna në Velipojës, po shkojna në Greqi. Po qaty afër. Për ty veç shpenzime njaj dalin me i këshyr hollë Me hollë. këshyrë holla, holla, ajte, varet sa do me shpenzu. Qysh jete, Liron? Mirë, faleminderit, jo? Mirë, mirë. A mujte me e pa temën, a menon që jena pak të tepru me shpenzimet e dasmave kanagjegjeve? A e teprujna? Po, për veti, s'di çka tham, s'di çka tham atë. Lironi s'ka shpenzu shumë, e ka bo një dasëm Apo? simbolike në bar, Shumë mirë. edhe ciao. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Hajde kalofshi mirë. Tung, ciao, Hajde, ciao. përshëndetje.